Geri, do të pyesim edhe ty për emocionet. Të përpara se nisim në fakt, unë të pyeta ku është ndeshja dhe the sikur se çdo ndeshje do shkojë edhe në qendër. Si ka qenë emocioni ndeshjes me Çekin, ndoshta ta japësh edhe pak detaje si më ke organizuar. Në një të vend ka qenë, biles do jem me ta miqtë e mi të fan klubit tim, do mblidhemi në një në qendër të Tiranës dhe aty do i ndjekim emocionet e ndeshjes. Si ishte atmosfera në ndeshjen e shkuar, ndeshjen me Çekin, ndeshjen e fundit? Speciale, ishte me vërtet super organizim. Në qendrë të Tiranës, si ishën tifozët? Me vërtet të flakt. Akoma dhe më të zjartë, mendoj se do jenë sot, pasi të mendoj që duam vetëm një pik, e që është shumë herë me mundshme dhe Europiani është, Gjermania të një është në është afruar shumë, dhe më thonë, duke pasur mundësin që Shqipëria të jetë në Europian, shumë pa kryqëzime në mbeten të një që të jemi në Berlin, dhe të jemi pjesë pra sheshe sot... Dhe sot me mendoj që dhe jetë mbi të imbushur, përveç atyre zemrave shqiptare që realisht i shof akoma dhe më të lumtur sot, mendoj që do ketë më shumë njerëz që do mbështesin kombëtare në çdo vend. Jam kurioze, më që ke qenë në sheshin Skënderbej aty ku hapen në fakt vendosën edhe një monitor që kanë mundësi që ta ndjekin edhe tifozët. Kishe të huaj aty dhe nëse ke mundur të dëgjosh ndonjë koment, çfarë komente shtonin për Shqipërinë, për kombëtaren shqiptare? Ka patur, edhe me të vërtetë që special, totalisht special. Flisnin domethënë me të vërtetë fjalë shumë të mëdha për këngëtarën tonë, i pëlqenin individët, plus kishte shumë italian, me sa po shikoja që pëlqenin lojën, stilin. Tu ka dhe shumë tifoz të Interit, është stili Aslanit, që është me të vërtetë spektakolar, Cristiano Aslani, që luan, domethënë mbase nuk ka shumë minuta me Interin, por ka treguar cilësitë e veta mjaft të mëdha me këngëtarën shqiptare. I qet ti si tifoz shqiptar, me thënë vërtetën për Shqipërinë. I qet je kështu, nuk je nga ata shpërthysit. Shpërthen kur bën gol. Shpërthen kur shënon Shqipëria, po. Ndryshon. Por për Hasanin doja të thoja edhe diçka, ato gjuajtjet e veta na janë dukur sa herë që godet Hasani tani dhe sa herë që merr pozicion nga jashtë zonës dhe gjuan, na është bërë si ato koshat në basketbol. I shoh vetëm si tre pikësha. Zjam, do me thënë, sa e gjuën e i shënon, në e atë tre pikët e komptarës. Tre pikët e radhës. Po, tre pikët e radhës për komptarën tonë. Tifozat, po tifoza ose Moldavë të cilët mund të jetojnë në Shqipëri, mund të ketë për shumë që të shohin? Ta shohin të ndeshje? Pak nuk një. Nuk është se kemi shumë turist Moldavë në Shqipëri. Nuk kam të gjuar, jo. Nuk kam dëgjuar. Mendon që do ketë ka shumë kuriozitet sa ndeshja për shembull me Çekin, që pati dhe një lloj ankthi, ose ndeshja me Polonin, që pati gjithashtu një lloj ankthi. Varet nga rreshtet e motit sot, që mendoj që qendra, unë them që të jetë të imbushur, por varet nga rreshtet e shiut. Qartë, se pritet që të ketë rreshtje. Jo, po jam i bindur që do ketë më shumë njerëz me Çekin. Do ketë më shumë... Vërtet? Po, përqëndrimin... Na bërët shohim motin fakt, po e vërtet është që ka pjesa e dytë ditës, pas ditës do ketë rreshtje shiu, po kjo nuk do të pengoj besoj entuziazmin e tifozve për të brohoritur, edhe nga shpia. Pa tjetër që po, në lokale, ku do të ketë fanila kuqezi. Keni grupë për shumë, jam kurios, jo, për pare se të kalim dhe të kinë kinë. Dhe fyqe Angelita, ku do e shohë? Keni grupë në WhatsApp? Ju si tifoza me njëri tjetërin? Pa tjetër që po. Flisni për shumë gjatë ndeshjes, komentoni gjatë ndeshjes, bëri këtë... Delën dhe një fjalë më shumë, delën dhe një sharë më shumë, po që ajo nuk bia të resi me thëllë, se përdej se janë emocionet dhe ndeshjes. Janë emocionet dhe ndeshjes, e? Në ndeshjes, pa tjetër që po. Ka dhe goca brenda grupit që bëjnë tifo me ju? Pa tjetër që po. Kushe në më të flakë, të një kanë ndryshuar? Jo, jo, qunat, pa ti në zhjurë, pa ti në zhjurë. Këtë kam parë gogja, goca në shesh. Jo, jo. Jo, jo. Po mi ma ato vinë, po nuk janë fokusu për shumë këmëtarje. Po që shohen ato? Nuk e ti. Si në fokusu për këmëtarje në vinë. Shohen tifozë. Si në fokusu për të këmëtarje.